Ez könyvecei. Hát, könyvecei. Picsik, könyvecei. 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 Baj, baj, edhe ajo që kishe të lasët e paqa tip mashkulli i ti. E, kë kime e një, njëre? Që përlejtë të dashurën, bone dasma. Shkote veceja, he? Shkote Valentina. Ma shpejt. Pikës është për ty. Valentina është për ty. Fiks për ty është Valentina. Shkomën e domë qakët i mu ftyra jote në banjo. E, cëmë me qaj tonë. Qaj unë për me shku si puna ju. Ju shisni, qësë shisni dhe vetë ju je shisni. Se ti si ajo tjetra. Tre gof t'yra jo. Ti qenë gjelot gjatë gjithë kostë. Skuroje, pëshe. Ha? Ai që shi rësirë. Pa i rri për vëmendjet, more dhe një vodë në kratë asajna. Pa. I ka një tu, të asamet. Kone? Po, leje, boj, Valentin, mos u merë me ta. Oj, zemre halës, Valentinën e ka nëndër. Që sa si ka në tja ka në të dekë për bukë, s'tu që kja s'me përgjit, as me hangër. Ska gjë, po. As kafe s'pike. Isha lartë, unë thotë, edhe shku vetë me dorë në vetë atje gjelo e Maria Fitus. E? Po se di, valahi, edhe kjo i ka fajtë. Po, ka më fajtë sa dush, po hajtë, thoi, se kam gjakun timë. Se fëmija i nesë më thotë ma pëse e le vetën t'ullë t'a që poshtë, diti këta apo jo? Edhe mund të më hoj fare, mund t'ari që t'vrasë dhe vetën atje jash nga refuzimi fëmive, pa ajo se në logaritë këta që ka bo halë për atë, se e ka mullë vetën publikisht me e qita të sa më lartë. Ska gjë, pa. Thotë ajo, lafi urtë popullorës, t'a di robit, t'a di zotin. E shku me dorën e vetë fitus gjelo me Marien, thot i unë isha lartë. Pije thash ujtën edhe be ma gosë së sashtë e jemja. Edhe lumin dhjef shakalin, si duhet më halë. O, zoti matë. Ore gjelo, afër logikës, unë i them, më thot mua, ndaj qmimin, pëse stu publikisht, ndaj qmimin me Elisabetën. Një. Unë kam halët e mija, këto kër i kanë ndimus, më kanë thonë mu naj 100 euro halë, a je pa bukës ti se po je për ndimat familjen poshtë. Okej, i ku kry, nuk dua si gjoja, kanë dalë me halët e mija vetë. Po i themu, po ti po e fitove, qa mija, pa si gjoja, më thotë mu. Po unë t'japë 3.000 euro, nuk jam pak. Se unë nuk marë 100 euro për vetë, do i themë, prini bilet t'hiki në halët e mija dhe ka, që di unë qa ëndre kam. Se e kam përmend që në klip, nuk e kam përmend për këte.